Mendojnë që është fyse për shoqërinë civile, ti thuat dhe për qytetarët, ti thuat, na dërgoni një email në partisë, një emër për president Republikës, sikur po flasim për kudion, edhe Big Brother kishte më shumë seriozitet. Unë mendoj që këtu është problemi kryesor. Ne jemi në selinë e Kuvendit të Shqipërisë dhe po zgjedhim kryetarin, po diskutojmë për zgjedhjen e kryetarit të shtetit. Dhe mendoj ky duhet të ishte një moment solemn për Shqipërinë dhe për politikën shqiptare. Presidenti nuk është individi që të zgjidhet në presidencë apo përvoja personale të individëve. Presidenti është ai që përfaqëson gjithçka ka shteti shqiptar dhe është fytyra e shtetit, emri i shtetit, zëri i shtetit dhe përfaqësues i unitetit kombëtar. Dhe si till, duhet mishëroj jo vlerat që mund të ofroj politika e momentit, por dhe këto konsultimet online, por duhet të ofroj kush duhet jetë Shqipëria nesër dhe kush janë sfidat e Shqipërisë tashmë.